Ilir Meta dhe Sali Berisha prej disa vitesh kanë vendosur që të mbyllin gojën për akuzat e lahtarshme që kanë bërë në drejtim të njëri tjetrit duke u afruar bashk në një front kundër të gjithve. Edhe pse e kaluara e tyre është dominuar me disa përballje të forta, veçanërisht pas miratimit të reformës në drejtësi, dy politikanët kanë vendosur që të bëhen bashk dhe të mos flasin për të dhënat që dinë për njëri tjetrin. Përplasja e forte e fundit mes tyre është zhvilluar në vitin 2015, kur Ilir Meta ishte kryetar parlamenti dhe në qeveri me kryeministrin Edi Rama. Pas 4 vitesh në koalicion me Partinë Demokratike, kulmi i thyrjes mes tyre ndodhi në mars të vitit 2015, ku Berisha e akuzonte Metën se kishte porositur vrasjen e dy deputetëve, ndërsa Meta në trysninë e akuzave tronditse, shantazhoi Berishën duke dhënë detaje mbi një video kompromentuese të Shkëlzenit, djalit të ish-kryeministrit. Pas shpërthimit në akuzat të ish-kryeministrit, i cili kishte bllokuar foltore në kuvendit, Ilir Meta kaloi në mbrojtje dhe fillimisht kërkoi që doktori ti e peshin ilaçet. Se sot në Europë, sot në botë nuk ka kryetar parlamentit akuzuar. Hapi rrugën hetimit, jep dorëheqjen nga parlamenti. Mos shfrytëzo votat e krimit për qëndruar në postin. Je kokë qelbur. Jep dorëheqjen. Jep dorëheqjen. Mos ulurit. Doktor, të lutem mos ulurit. Jep dorëheqjen, mos shfrytëzo votat e krimit. Jep janë ilaçet, ju lutem, jep janë ilaçet. Jep janë ilaçet, ju lutem. Sepse kemi përgjegjësi për shëndetin e doktorit, ju lutem. Ndërsa debati ndizej dhe akuzat zgjeroheshin, ish kryeparlamentari asaj kohe futi në lojë edhe djalin e Sali Berishës, Shkëlzenin, për të cilin tha se e kishte dhënë një herë dorëheqjen në vitin 2011. Për ty bëj çdo sakrificë. Po për Shkëlzen Berishën e kam dhënë një herë dorëheqjen. Dakor? Dy herë nuk e jap për Shkëlzen Berishën. Dakor, ta sqaroj edhe më shumë. Për 700.000 euro dhe dorëheqjen herën e parë. Jo, më jo, edhe ashtë prej Shkëlzenit unë dorëheqjen. Se Shkëlzeni ishte në video të dritan prifit, ti e di shumë mirë. Edhe më the, shiko që më ka bërë kjo budalaj. Po, pa shumë the. Vazhdo, merë mund të Shkëlzenit akoma, vazhdo, qatë bëjun të. Sot natyrisht ata janë sërish bashk, kundër qeverisë dhe shpesh herë edhe ndërkombëtarve, duke mos folur më për akuzat që kanë artikuluar publikisht ndaj njëri tjetrit. Ish kryeministri që dikur kërkonte dorëheqjen e Metës, sot është kthyer në pikën e dobët të presidentit. Dhe siç duket ka një pikë të dobët mes tyre, Shkëlzeni dhe video e famshme e tij.